Dal erdhëm edhe tek pjesa e fundit e kësaj prive, të pathënën të kësaj jave. Mirë po kur po them e fundit, është për një me kjo prive e fundit për sezon. I ndjekim bashkë se kush bën pjesë në... Dizenjatori Valdene Saidi ka vërtetuar edhe një herë elegancin e tij në punë. Koleksioni i ri për meshkuj vjesh dimër është bërë publik. Ai është larguar nga sfilatat, por jo dhe nga fotosesionet elegante dhe me shumë stil. Fytyrat që janë besuar promovimit të veshjeve janë reperi Capital T dhe modelja Vildane Zeneri. Koleksioni është në shitje në ateljen VSMN me çmim duke filluar nga 150 deri në 300 euro, që duket mjaft i arsyeshëm. Rrjetet sociale tani po vazhdojnë sistemin e jetesës sonë. Instagrami po del një ndër mënyrat më të mira për marketing. Këngëtarë të shumë po shfrytëzojnë djegësit e tyre për të arritur qëllimet sa i përket famës, por është një faqe që po janë del të mbledh gjithë artistët tanë në një llogari të hapur duke postuar fotot më të reja të tyre. Është fjala për artistët shqiptar, që gëzon numër të madh ndjekësish në Instagram, gjithashtu edhe në Facebook. Mbështetjen që kjo faqe dhuron për artistët shqiptar nuk paguhet dot. Prandaj për fotografitë më të reja të yjeve tuaj të preferuar, tani keni një adresë. Këngëtarja Big Mama këtë vit i doli mban fjalëve të premtuara. Në një intervistë të dhënë për prive në muajin shkurt kishte deklaruar që deri në shtator do të nxjerrë 4 projekte muzikore, e kështu po del të jetë. Pas këngëve Metemina dhe Bon & Club, këngëtarja ka realizuar edhe 2 këngë me klipe. Njëra do lansohet javës që vjen, ndërsa tjetra në muajin shtator. Këngët janë punuar nga producentë të ndryshëm, gjithashtu edhe klipet. Anita Musliu së fundmi ka realizuar një këngë dhe klip mjaft veror, me një tekst të kapshëm, për veshjen dhe spot të thjeshtë. Duke që do të jetë premtuese në gjeneratën e re të këngëtarëve. Anita këngën ka realizuar në studion e Florent Boshnjaku, ndërsa klipin nga produksioni Imagine Films. Këngëtarja është e njëjta që ngjalli polemika për këngën Dangerous që kishte krijuar këngëtari Korab Shaqiri, e që u tha se kishte shitur këngën tek 2 persona pa u konsultuar me këngëtarët. Sidoqoftë, ajo tani ka ndryshuar bashkëpunëtor e për këtë duket e kënaqur. Gjatë kohës sa ishte pranishme në garën e talenteve të reja X Factor, Bleona Qereti kohë pas kohë udhëtonte drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të realizuar klipin e këngës Take It Over. Këngë kjo e cila u publikua pikërisht në këtë garë, ndërsa klipi jo. Në YouTube deri para një jave mund të shihje vetëm prapaskenat e klipit, e tani edhe ato janë larguar. Kjo për faktin nga se këngëtarës i është premtuar premiera e klipit Take It Over në kanalin zyrtar të muzikës MTV, brenda 2 muajsh. Po të ndodhë kjo, Bleona ka për suksesin që ndërron tash e sa vite. Grupi reperve që mbjetoi vitet të tëra në skenën tonë këtë vit kanë rimbushur bateritë e tyre. Etnon sollën klipe e këngë të ndryshme para e gjatë sezonës. Me kaq nuk po e lën punën që filluan. Këngët dhe klipet që janë besuar kompanisë së tyre po vazhdojnë të dalin në treg, por edhe Etnon gjatë këtij viti do të publikojnë të paktën edhe 5 këngë e klipe të reja. Mes tyre do të ketë sërish bashkëpunime. Kënga e fundit që lansuan është ajo me Sinan Vllazaliun e titulluar Falma një jetë.